dhe përshëndetjet më të përzemërta, më miqësore, mirënjohjen më të pakufishme ju, o qendrestare, qendrestar të pamposhtur, misionar të vërtet të kauzës tonë të drejtë, përshëndetjet përzemërta, oratorëve të kësaj platforme të fjalës së lirë, që me fjalimet e tyre, me fjalët e tyre, qerrin vellon e zezë të censurës së narkodiktaturës e Edi Ramës dhe ndryqojnë mendje zemra të mbarë shqiptarve. Një përshëndetje kryetarit të Partisë Lirisë Ilir Meta në Qeli, nën kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike Ervin Saljani, qendrestar në burgjet e diktaturës. Të dashur miq, sot çdo shqiptar ka një ditë të veçantë. Dhe kjo është dita e gjuhës sonë. E asaj që përbën fillin e identitetit ton kombëtar, e gjuhës së bukur që bashkon shqiptarët në të katër anët e dheut. Kjo ditë është dita e miratimit në manastir, e standartizimit të alfabetit të gjuhës sonë për zgjedhje së germave të saj, po thuajse të lindura me to, nga burrat më të shquar të letrave dhe gjuhës të kohës, shejtor të vërtet të kësaj gjuhe. Ndaj ne sot përulëm me nderimin më të madh, me respektin më të thellë, para veprës tyre, të gjitha tyre, që me 22 nëntor të vitit 1908 e bën gjuhën shqipe me alfabetin standard të saj. Miqtë e mi, a ishte një sukses historik i shqiptarve, sepse pas lidhjes Prizrenit, Kongresi i Manastirit është ngjarja më bashkuese kombëtare për shqiptarët. Por sot, pas 116 viteve, gjuha shqipe është në rrezikun më të madh. Sot analfabetizmi po rritet me shpejtësi dhe vetëm nga viti 2017 në vitin 2023 është rritur në 10%. Sot në narkodiktaturë, shkolla shqipe njohu regresin më të madh në tërë historinë e saj. Ajo psoi rënjën e tmerrshme më të madhën në botë në testin e PISA-s vitin e kaluar. Regjistroi gjithashtu numër më të lartë
në më të lartit në botë të analfabetëve funksional në shkollat tona. Numri i analfabetëve në Shqipëri sot është i barabartë me vitet 70. Të gjitha këto janë frutet e hidhura të diktaturës. Miq, gjua mund të duket e çuditshme, por armik kryesor historia ka provuar se janë diktatorët, të cilët në paranojnë në çmendurinë e tyre. Kanë një tipar të përbashkët, pseudo pasionin për gjuhën. Kryevrasi i shekullit, kryeterroristi i shekullit Josif Stalin do të shkruante veprën për gjuhën, marksizmi dhe gjuha. Enver Hoxha do urdhëronte Kongresin e drejtshkrimit të vitit 1972, Kongresin e ndëshkimit të gjuhës shqipe. Kongres që për urrëtie mizore ndaj 2/3 të popullatës do përjashtonte tërësisht dialektin e tyre, do përjashtonte format më vitale të gjuhës, do zhdukte trashëgiminë shekullore të shqipes liturgjike, do e kthente gjuhën, do e fuste gjuhën në shtratin e Prokustit. Por, për të shëmblyer si pik ujë me paarse ti e Edirama, do mbante fjalën e ti për gjuhën, do shpalte barbarit ndaj saj, do shpalte vetën, po thuj kryautor të fjalorit të gjuhës. Kongresi i mbledhur për gjuhën përfundoi në kongresin e Edvin Kristaq Rams dhe korbës korrupsionit. Nuk ka fyrje më të madhe për gjuhën shqipe se kjo. Zoti e mbrojt gjuhën tonë nga antishqiptar, nga kriminel, nga trafikant. Të dashur miq, sot përsëri ka një ngjarje të madhe. Për ju, demokratët dhe demokratët, për opozitarët dhe opozitarët, po për mbarë shqiptarët, sot Asamblea Politike e Partisë Popullore Europiane, parti e cila grupon 83 parti, nga 42 vende të kontinentit Europian, miratohet në unanimitet të plot një rezolut që denon regjimin, narkoregjimin e Edi Ramës. Rezoluta shpall botërisht se ky regjim nuk bën zgjedhje të lira, se krimi dhe korrupsioni
janë më të larta se në majat e Everestit, se kapin nivellet më të larta. Se opozitës i mohojnë hapsira dhe drejtat kushtetuese, se liderët e opozitës, eksponent të saj, përsekutohen politikisht në prag të zgjedhjeve, se drejtësia damkoset si drejtësi politike dhe jo e pavarur, se shprehet mbështetje plotë totale për Partinë Demokratike. Institucionet e vendit nuk kanë integritet. Pra, lidhjet midis trafikut të drogës dhe krimit organizuar ngjiten në nivelet e elitës politike dhe zyrtarëve të zbatimit të ligjit. Ato përdorin ekonominë shqiptare për larjen e parave. Shikoni pra miqtë e mi, se ky është nami i zi që Edi Rama i ka nxjerrë Shqipërisë në të katër anët. Rezoluta denon mos zbatim në vendimeve gjykatës kushtetuese. Përdorimin e burimeve shtetërore për qëllime elektorale. Pra, që sot Shqipëria vetëm një javë pasi narkoshteti shqiptar mori ndëshkim botëror, tani merr një ndëshkim europian, si asnjë vend tjetër kandidat apo që negocion me Bashkimin Evropian. Miqtë e mi, kujtohuni pak se si një vit më parë, propaganda e Diramës, televizionet e ti, katër televizionet e ti shtetërore, ditë e natë, u frynin brirëve dhe burive të izolimit të opozitës. Po ja ku jemi sot, falë qëndresës demokratëve, demokratëve, opozitarëve, opozitarëve, deputetëve të partisë demokratike, drejtuesve anëtarëve të saj. Sot jemi forca politike me përkrahjen më të madhe. Mos harroni se në hakë kohor një avor u votuan në dy forumet më të mëdha të partive të qeverisë djathtë dhe djathta, dy rezoluta për Shqipërinë dhe në mbështetje tuaj demokratë e demokratë. Shikoni pra se çfarë mbështetje keni, kur e vërteta nuk humbet, kur e vërteta nuk shuhet. Ajo nga vjen dhe triumfon,
Ju e mbrojtë dhe po e mbroni atë. Triumfi është i sigurt. Dhe ja ku jemi sot. Në një javë, një mbështetje që nuk e kemi patur kur më parë. Demokratë e demokratë, opozitarë dhe opozitare. Këto qëndrime jashtëzakonisht transishme të 109 partive politike të internacionales, demokratët qendres dhe të partisë popullore europiane vinë si një damkosje e madhe për Edi Ramën në narkoregjimin e tij, vinë si një apel, si një kushtrim për të gjithë opozitarët dhe opozitarët shqiptarë, qëndroni të pamposhtur se jemi me ju, se do fitoni. Unë kam një mirënjohje në emër tuaj të pakufishme për të gjithë përfaqësuesit e partive të qendrës djathtë, 83 partive që votuan sot në Maltë në asamblen politike të Partisë Popullore pa asnjë hezitim. Rezolute e paraqitur nga Partia Demokratike mbi gjendjen në Shqipëri. Dhe i garantoj partitë si motra, se si deri sot ne do qëndrojmë pamposhtur në ato vlera dhe parime që ndajmë së bashku për një Shqipëri demokratike, për një Shqipëri të lirë, për një Shqipëri të qytetarëve dinjitos dhe të ardhmen tonë europiane. Por miq, kam një mirënjohje gjithashtu të veçantë për të gjithë ata gazetare dhe gazetarë, të cilët në mënyrë të pavarur, pas një mburoj, qëndruan të pamposhtur kundër kësaj të keqje të madhe që quhet narkodiktatur. Ata pavarësisht nga kërcënimet, pavarësisht nga pasojat, nuk pranuan të shesin veten, nuk pranuan të ndjekin hullin e mediave shtetërore, por qëndruan në dignitetin e tyre, në mbrojtjet interesit publik të shqiptarve. Mirënjohja ime sot shkon për mediat ndërkombëtare, të cilat me një përgjegjësi të jashtëzakonshme, me një dashuri të madhe për Shqipërinë dhe shqiptarët, mos harroni dialogun e gazetarit italian të Rai 3 me Edi Ramën, kur i thoshte se unë i dua shqiptarët, se ky do të ta paraqisë armik të egër të shqiptarëve. Ai donte shqiptarët dhe i do shqiptarët qindra herë më shumë se sa organizatat kriminalet e Edi Ramës. Dhe Edi Rama armik i shqiptarve. Pra, kam shumë mirënjohje ndaj këtyre gazetarve. Italian, gjerman, amerikan, francez, holandez,
britanik që morën përsipër nofta, edhe duke riskuar të thonë qytetarëve të tyre të vërtetën mbi Edi Ramën, mbi narkoshtetin e parë dhe të vetëm në Europë. E bëra këtë analizë për të thënë se ata që u thoni ju jeni të izoluar, ata sot janë thellësisht të dëshpruar. Dhe ju do thoni vetëm një fjalë: prisni, prisni, se ju garantojmë se shpejti Edi Rams nuk dhe preferojnë të japin dorën njëri. Dhe ata që do e japin dorën, dezinfektojnë pasi të japin dorën narkodikatorit. Miq, miq, të gjitha këto janë frymëzim për ne. Të gjitha këto lajmojnë triumfin ton, lajmojnë fitoren ton. Me datë 26, Shqipëria në Tiranë, marshim në Tiranë, fitore në Tiranë, është rrava jonë, është rrava jonë, është rrava jonë. Rrofshiu, rrofshiu Shqipëria.